Thoshte Shënpiu nga Pietrelcina këto fjalë në lidhje me Eukaristinë. Sikur njerëzit do ta kuptonin vlerën e meshës së shenjtë, do të duhej policia për të mbajtur rendin në kishë. Kaq shumë njerëz do të vinin. E një tjetër shenjtë, këtë rallë një pap, Shënpiu i 10, thoshte këto fjalë në lidhje me kungimin shenjtë. Nëse engjët do të mund të kishin zili, do të na kishin zili kungimin shenjtë. Prandaj ne i falenderojmë Zotin për këtë krem të sotme të korpit të gjakut të Krishtit, në cilën edhe një herë jemi të ftuar të ndalemi në soditje e në falenderim përballë misterit kastëmal të pranisë së Krishtit në sakramentin e Eukaristisë. E shpirti ynë është i ftuar të lartësohet drejt logjikës së hyjit, logjikë e cila ka si bazë dashurinë për vujtrinë. Edhe pse logjika jo njerëzore e ka të vështirë ta pranojë një fakt të tillë, sepse nga ana filozofike është e pamundur të mendohet se diçka mund të ndryshojë thelbin e saj, pa ndryshuar formën e vet. Por përballë sakramentit të Eukaristisë, arsyeja njerëzore është e ftuar të bëjë një gest për vujtrije, t'i hapet me dashuri pranisë së Zotit, vullnetit të Zotit për të ardhur në ne në forma kaq të thjeshta e të përvujta. Kujdes. Të përullet është tipike arsyes njerëzore, të zërbes është tipike e saja. Të zëmë se takojmë në rrugë një njeri që e pyesim sa është ora, e ajna përgjigjet për shembull 10:30. Normalisht, nëse e dim se ajna do të miren, nuk mund të themi prit të shoh vetë orën tënde. Jo, por i zërbes, kështu është strukturuar në fakt krejt jeta jonë, në mirëbesimet të tilla, të vogla, por që na mbajnë jetën. E kështu edhe në këtë rast, në Eukaristi, duhet i zëm besë i Jezusit. Këtë e thonin edhe etrit e kishtë, nuk po e themon i pari, ti zëm besë i Jezusit. Por e bukura është se duke i zëm besë i Jezusit dhe duke ju hapur pranisë ti të përvujt e madhështore në Eukaristi, mësojmë edhe ne të ruajm vetveten, mendjen në zemër, gatishmërinë për të dhuruar vetveten, sikur se Jezusi e dhuron vetveten në kungimin shenjtë. Me të drejtë, padrepia që e cituam, kur ndokush ngurron të përball pranisë së Krishtit në Eukaristi, u thoshte, bëhoni edhe ju bukë për të tjerë, atëherë do ta kuptoni Jezusin në Eukaristi, pra që është bërë bukë, është bërë ushqim për ne. Në leximin e parë, është një detaj interesant, se si një farë Melkizedeku, prefti i hyjit të 10 lartë, takon Abramin dhe i dhuron atij bukë dhe verë. Teksti është shumë më i thellë dhe nuk kemi kohë këtu ta komentojmë, sepse përpiqet të argumentojë madhështinë e prefterisë së Krishtit, që i përngjan prefterisë së Melkizedekut e që është më e madhe pra se prefteria e besnikëve së vjetër. Por këtu na intereson ai detaj që cekëm, se Melkizedeku i dhuron Abramit bukë dhe verë. Tradita krishterë do t'i shihte këto si element profecie për të paralajmëruar bukurinë e pranisë së Krishtit dhe bukën dhe verë në momentin kur do të shugurohen. E prandaj bukën dhe verën Jezusi i merr për t'i shndruar në trupin e ngjakun e tij. Dy element krejt të thjeshtë. Buka shenjë jetës për besimin e vjetër e vera shenjë gëzimit. Për të na treguar se prania e tij me trup e me gjak është për ne jetë dhe gëzim. E për meshën e shenjtë, për mënyrën se si ndodhi ajo Eukaristi e parë, na flet leximi i dytë. Është interesant se si është i vetmi tekst i besimit të vjetër jashtë ungjeve që na flet për Eukaristinë, ku Jezusi pra merr bukën dhe thot ky është trupi im, e merr verën e thot ky është gjaku im. Gjallë kur është se si pjesa e ungjillit të sotëm nuk flet drejt për drejt për Eukaristinë, por flet për një mrekulli shumë të njohur të Jezusit, që është shumëzimi i mrekullueshëm i 5 bukëve dhe i 2 peshqve. E me to Jezusi ushqen rreth 5000 burra, pa llogaritur gratë e fëmijë. Një mrekulli patjetër që bëri buj edhe për shkak të dëshmitarëve të shumtë që pati. Por edhe për faktin se në kujtesin e apostujve kjo edhe pas shumë vitesh do të mbahej me nderin detaje më të imta. E të gjithë ungjilltarët e tregojnë pothuajse njësoj. Pse ishte kaq e dashur për të krishterët e parë kjo mrekulli? Sepse nga njëra anë, duke ushqyer Jezusi me bukë në shkreti gjithat popull, kujtonte se si hyi ushqente në shkreti popullin e Izraelit gjatë eqjes së tij drejt tokës së premtuar. Por kjo mrekulli do të ishte edhe një episod shumë i bukur në jetën publike të Krishtit për të kuptuar Eukaristinë shenjtë që pastaj Jezusi do ta themelonte një natë para se të psonte mundimet. Eukaristia tashmë e ajo ato bukë të shumëzuara në shkreti e as mana e dikurshme e Izraelit, por tham Eukaristia do të ishte tashmë ushqimi i Izraelit të ri i kishës në ecjen e tij drejt tokës së premtuar që është lumturia e parajsës. Jezusi bëhet si shujta, si ushqimi për besimtarin, duke u ofruar të atakoj besimtarin jo vetëm shpirtërisht, por edhe fizikisht.
Ne nuk jemi engjëj që na mjafton të takojmë me Zotin në shpirt, e aty jemi të lumtur. Jo, jemi edhe materje, jemi trup e shpirt dhe kemi nevojë të takojmë Zotin edhe fizikisht. Po e po edhe shpirtërisht. Gabojnë ata të krishterë, prandaj kur thonë se me mjafton ta kemi Zotin në zemrë, nuk shkojnë mesh për të marrë kungimin shenjtë. Gabojnë shumë, sepse duhet ta marrim edhe fizikisht praninë e Zotit. E ta kemi devocion Eukaristinë shenjtë, ta duam Eukaristinë shenjtë. Na vi keq kur nuk mund ta marrim për shkak të ndonjë mëkati që mund të kemi e të shkojmë të rrfehemi ta marrim Eukaristinë shenjtë, sepse Jezusi dëshiron të na shoqërojë në ecjen tonë drejt lumturisë së parajsës. Është i vetmi që mund të na shoqërojë, të na shenjtërojë. Thoshte me të drejtë Papa i shenjtë që cituam më sipër, Shën Piu i 10, devocioni në Eukaristisë është më fisniku sepse ka si objekt hyjin, është më i shëndetshëm sepse na jep autorin e hirit, e është më i ëmbël sepse i ëmbël është Zoti. Thot edhe një urat shumë e bukur e kishës në Shqipëri, pa aty Zot sa e rënd është jeta. Pa Zotin në Eukaristi, sepse pikrisht është këngë që këndohet gjatë kungimit shenjtë e i referohet hostes shenjtë. Pa aty Zot pra sa e rënd është jeta. Në jetën e shenjtës kjarë tregohet një fakt i mrekullueshëm, shumë i bukur e shumë dreçues në këtë kontekst. Thuhet se disa ushtarë saracen sulmuan kuvendin ku ajo gjende me motrat e saja, e ajo dergje në shtratin e saj e smur, por ashtu me shumë mundim u ngrit duke e ndihmuar ato dy motra që e marrin për krah, mori ostensorin me Eukaristinë brenda dhe doli në derë e ju drejtua Jezusit me këto fjalë: O Zot, ruaj ti këto shërbëtorët tuajat, sepse unë nuk mund t'i ruaj më. E ato dy motra që e marrin për krah dëgjuan një zën shumë të ëmbël, një fëmijët që po dilte pra nga ostensori dhe tha: Do t'i mbroj unë gjithmonë. Askush nuk kuptoj se pse, por fakt është se saracent me njëheru këthyn mrapsh si trembur e jamathën, pa guxuar t'i afroheshin më ati manastiri. Shën Kjara i mori atë dy motra, pastaj në mbrëmje dhe i detyroj që t'betoheshin se sa t'ishte ajo gjallë nuk do t'i tregonin askujt atë episod, e ato ashtu bën. Pra se si Zoti i lejon disa episodet mrekullueshme në jetën e disa shenjtërve për ta mësuar gjithëve se prania e tij është për të na dhënë forcat e reja në shenjtrimin tonë, në ecjen tonë drejt lumturisë së parajsës, por edhe për të na mbrojtur nga i keqi, për të na mbrojtur nga sulmet e djallit. Nuk vjen kot Krishti tek ne, vjen për të na ndihmuar në shenjtrimin tonë. Prandaj me të drejtë, shenjtja Tereza Avils mësonte këto fjalë me të cilat po e mbyllim edhe meditimin tonë. Ti afrohemi të shenjtrueshmit sakrament me shpirt të madh feje e dashurie, dhe besoj se një kungim i vetëm do të mjaftonte të na bënte të pasur. E ç'të themi pastaj për shumë kungime, nganjëherë duket sikur i afrohemi Zotit vetëm sa për ritual, ja përse nxjerrim kaq pak fryte prej tij. O botë e mirë, që e bën të verbër atë që shikon ka ti, për të mos i lejuar të kundrojë thesaret që mund t'i kishte në hyjin.